sikurse i gjithë globi, edhe sporti është prekur nga pandemia e koronaviruset. Ky armik i padukshëm po shkakton telashe të mëdha te klubet dhe sportistët tanë. Krahas shumë sporteve, është edhe noti që ka probleme pikërisht për shkak të pandemis COVID-19. Këtë e ka konfirmuar edhe sekretari Federatës së Notit Asrit Haliti, i cili për Arbresh.info tha se noti ka shtyer shumë gara dhe aktivitete. Noti, për që është sport më specifik, ka ndikuar jashtëzakonisht shumë negativisht, po flas në aspektin e përgjithshëm të pas parasysh se masoviteti i cili ka qenë ose mënyra se si kanë qenë fëmit në pishina, tani më nuk janë. Do më thonë është një numër shumë ai vogël. Kjo për arsyen se pishinat u mbyllën dikun ka korriku, nuk jam i sigur të është datën e sakt, dhe fatkeqësia është se u mbyllën pishinat e hapta, do më thonë vera, kur njerëzit kryesisht i vizitojnë ato pishina. Edhe kjo ka ndikuar normalisht me ra masovitet, do më thonë me ra pjesëmarrja. Pastaj këtu kur futen edhe pjesëmarrja në aktivitete në gara, organizimi i gara dhe shumë tjera që janë shtypur shkoqet pandemis, atëherë kjo të tregon që është një problem jashtëzakonisht i madh për notin. Haliti beson se noti në kohën e fundit ka pasur zhvillim teje të madh, duke u krijuar klube dhe shkolla të shumta, por problem është infrastruktura që është duke i penguar. Kove të fundit ka fillu më zhvillu o kjo sport, dhe më thonë ka jashtëzakonisht shumë klube dhe shkollat noti cilat jenë formu të reja, ka numër jashtëzakonisht madhë pjesëmarrës dhe të fëmive, mirë po është infrastruktura e që i cungën gjitha këtu. Në fond Haliti, bëri të ditur se norma olimpike është synem për të gjithë sportistët, po shkaku i kushteve do jetë shumë i vështirë. Atëherë, norma olimpike, sigurisht që se cilë sportiste ka synim për të arritur normën olimpike, sigurisht që edhe pjesëmarrën e kanë synim, jo vetëm arritin normës olimpike, përshkak se neve nga mundësën universaliteti që të morim pjesë në dy sportiste, një vojzë dhe një djallë, por se nuk do të të që një do dërzohemi për të arritur normat olimpike dhe t'jen synimet për gjithme, po unë mendoj që është diçka jashtëzakonisht e vështirë për të arritur, për shkak të kushteve në cilat servitin sportist tonë, të pos për asysh se nuk kemi, tashmë nuk kemi asni pishin e cila i plëcan kushtet, ose është pishin me dimenzion olimpike ku mund servitin sportist. Ndër shkollat e notit që është prekur nga pandemia e koronavirusit, është edhe klubi notit Prishtina, që verën e kaluar në garat e zhvilluara me 10 dhe 12 shtator në Dorës ka fituar hiq më pak se 27 medalje. Trajnerja e kësaj shkolle të notit, Vlera Lalloshi, në një intervistë për Arbresh.info, theksoi se pandemia ka ndikuar negativisht dhe rikthimi në stërvitje ishte i vështirë. Si që dim se për të gjitha sportet edhe për notin ka ndikuar negativisht, pra janë ndërpre stërvitjet dhe rikthimi ka qenë pak ma i vështirë. Si pasaj, interesimi është më jolt për shkak se prindërit hezitojnë, për moshat e vogla kanë më shumë interesem. Pra në këtë kohë të pandemis, interesimi është pak ma i jolët, por gjithsesi, edhe pse prindërit po hezitojnë, ne prapë kemi interesim të moshave të vogla, edhe gjithashtu klubi notit që është aktiv çdo ditë. Në fund Lalloshi deklaroi se vajzat synojnë pjesëmarrje në kampionate ndërkombëtare. Klubi, siç e theka edhe më herët, nuk ka pasur ushtrime intenzive gjatë kohës të pandemis, për tani jemi hyrë në një program gradual për ngritje, edhe si shpo e sheni ato vajza jënë të ecë shumë mirë dhe synojnë me marë pjesë edhe në për kampionate ndërkombëtare. Një ndër vajza që stërvitet në klubin e notit Prishtina, Erina Gashi, tha se i pëlqen shumë noti për shkak të benefiteve mentale dhe fizike. Noti është një sport shumë i shëndetshëm dhe unë kam fillu notin që nga viti 2013
dhe më pëlqen shumë për shkak të shumë benefiteve që i ka ky, si ato mentale dhe ato fizike. Ajo është e lumtur me trajnerët, por beso se do të ishte më mirë nëse do të kishte pishin olimpike në kryeqytet. Puna e trajnerës është e palodshme nga të dyja dhe shpesoj që gjithmonë kam arrit më shumë nga këto trajnere, por pishina do ishte në regull nëse do të ishte olimpike, për shkak se në kryeqytetin ton mungon një pishin e tillë. E lumtur me sportin e notit është edhe Kanina Muslio, që në të ardhmen shpreson ta përfaqësoj Kosovën në lojrat olimpike. Për arsye se notin e kam si lloj hobi, edhe ushtroj që 7 vjet, atëherë kam dëshirë që me arrit deri me shku për olimpiadë edhe me përfaqësu Kosovën në olimpiadën olimpike, në gorat olimpike, për edhe me u njoftë edhe Kosova si shtet për një sport ri si është si note. Krejt në fond, noti është sport që ka filluar të zhvillohet dukshëm në Kosovë, dhe në të ardhmen afërt, pritet të sjellë medalje të shumta shtetit tonë.